Ata kanë zgjedhur që në lojën e Big Brother me qenë kryesisht neutral dhe jo shumë të anueshëm dhe Big Brother nuk është se i përqafon fuqishëm personazhet neutrale, sepse kjo lojë është zjarr. Dhe në zjarr nuk mund të hysh neutral. Gjithmonë duhet që të kesh fërkime, të kesh përplasje dhe debate të forta. Nuk munde me thonë që dy djemë cilët janë sot këtu nuk kanë pasur fërkime dhe debate, sepse e dim që ka pas momente edhe gjatë jetës së tyre, por edhe gjatë prajmeve, por nuk kam mjaftuar aq, sepse ne po shohim që personazhet e tjerë, të cilët çdo ditë prodhojnë situata tensionuese, ecin më suksesshëm dhe i shpëtojnë nominimeve. Nëse flasim për vetëshëm, Besi, kemi thënë edhe më herët në këtë studio në diskutimet e ndryshme, është modeli tipik i mashkullit shqiptar, i cili sukseset, të arriturat, ideologjinë vetë mbi jetën dhe parimet e veta nuk i bërtet me zë. Dhe kjo në një format që ndoshta nuk është qatë shqiptar, nuk është se funksionon. Besi nuk është prej atyre djemve që e zbërthen këmishën edhe thotë, ej, ky jam unë, jam aktori me përvoj, jam djali i mrekullueshëm, jam personi i vuajtur, ai menzi e ka bërë dhe rrëfimin, i cili megjithatë e preku një publik të tërë dhe ishte një shans shumë i mirë që Besi ta pronte e vazhdonte tutje në lojë, por nuk mjaftoi vetëm kaq sepse Besi vazhdoi me qëndrun në guacken e tij dhe fatkeqësisht në një rreth pak toksik në rrethin e Bucit dhe Santianës. Besi ishte adapteri i tyre, ishte karikusi i tyre. Ata i thithnin energjinë Besit ndërkohë që vetë mbusheshin edhe ecnin e po ecin lojë, më vjen shumë keq. Ai ka bërë këtë pavedie sipas teja? Jo, nuk kam ujtë me konë pavedie. Besi ka gjetë zonën e komfortit të ata dy, ndoshta sepse thjesht ka gjetur vibin e mirë tek Buci, ose se i ka pa dhe lojtarë të cilët po shkojnë po ecin mirë. Po duke qenë konstant me këtë dyshe ka arru një pjesë të mirë të banorve dhe tjerë, tek të cilët është dashur me investu më tepër. Po mbi të gjitha, duke anashkaluar edhe këtë gjë, Besi mendoj që është dashur me përdorë më shumë aktrimin, sepse ka qenë pjesa e tij e fortë, çelësi i suksesit brenda lojës. Imagjinoni çfarë mund të bëjë një aktor i vërtet, jo një aktor i improvisuar si gania e të tjerë. Një aktor i vërtet sa ka mujt me ndru situatat brenda shtëpisë, por Besi, nuk e dia duhet me i thonë lumt apo na zhgënjeve që nuk e ke përdor anën profesionale brenda lojës, se ke mujt me qjerr maska, me kriju situata siç edhe e ke bër me imitimet e personazheve të caktuar dhe vetëm kaq nga vënja në jetë e talentit dhe profesionit të ti, ndikoj që Besi të marrë një aplauz të madhe në publik. Imitimi i Bledi Manes ishte diçka me cilë na u afeksionum dhe shkojnë në viral. Imaginoni Besi si kur të kishte përdorë më shumë. Më vjen keqë që nuk e ke bërë këtë, sepse do të kishe shku shumë më gjatë, do të na kishe knaqë edhe neve edhe një publik tonë dhe do të kishe qenë ofër qëllimit të madh që janë 200.000 euro. Se në fund fundit nuk di pse duhet me patjetër me qëndru stoik në parime, në gjëra të cilat janë edhe të stisura ka njerë si që po qëndrojnë disa aktor, kur para vetës e din në qëfar përvoje je, e din qëfar qëllimi ke, që janë 200.000 euro. Po, im replika në ndërkohë nëse donë, po... Jo, replikë jo, veç komend mbi ato që tha, është e vërtet që në jem koni rezervum në atë pjesë, se kum pas qëllimi jem nuk u konë, fatmirësisht profesionalisht jemi përmbushën, egon artistike kom përmbushën jashtë, se jem në teatr, për ata dhe që jam i shkollum edhe që e kom pasjen, edhe një farë njëre në reality show nuk kum pas qefë, ma marë anën aktrimi, se është profesion që e bëjë dhe nuk është që kumë pas nevojë mu promovu në atë pjesë, se njëve nga promovojnë shfaqet. Jo, nuk thashtë ti me lujt shfaqja atë. Po, po në të farënyre... Me përdor, me kriju, me përdor. Po, një farënyre të udhëtim jam shkputët në një shumë që ditëshme, se paga shumën e kumë pas edhe janisi me morë, janisi me hinë zingjirë, komplet loja jam këtë qa kisha, se njerës të shpërfaqshin, sa ma shumë kisha, sa ma shumë njerës mi gjithë, se pikrish që folëm të puna unë si aktor në gjë edhe gjuën e trupit, mimikat, energjin, këtë ja u kumë vrejt, fejkerizmin ma e këm kështu ato, ajo më ka vrojt të në kërë. Tregona një anin prej banorve ma fejk. A? Më falë se. Nëse veç e ke vrejt fejkerizmin, tregona një anin prej banorve ma fejk, si pas të je, me atë co ke arrit me po. Për shambull, unë këm pas debate ose diskutime, se s'pedi debate, për lom jesë këm pas, po debat, normal, me Lumbardin për këtë pjesë, se e këm pas që shka qenë tri ofte para dhe nuk e këm besuas tri ofte para. Edhe e di që e kumë kry me të mrana, e kumë diskutu gjere gjatë edhe
e kum përfundu edhe më ka dohja ku më thonë në sy, gjdo erja ku më thonë në sy, edhe në fillim, edhe në fund edhe sane, po është një san që mendimi për mu nuk bërtitët, ai, kur dësh kish mendim konkret nuk mund është me bërtitaj, se i hup komplet... Desi të risoje i përmbushon profesionalisht dhe në këtë aspekte tjera, pse ke hymë Big Brother, se një përmbushje e kërkom personi kër hymë Big Brother, jeshtë, ose me u promovu, ose me fitu qaqmim. Pjesa promovimit është pashmangshme se ti e din kur po hynë me një vend që ko audiencë shumë të modhë, në kum dit ku po hi, ko shumë është një farmiksi, i ndjenjav, që kum pranu me hi. Me të thonë drejtë nuk është që kum posë një cakt, me thonë për qëta po hi, për qëta po hi, për qëta po hi, mas shumë të ju konë në eksperienca që më ka pëlqyt gjithmonë si format, jo kështu që akum po shumë, po që shi shakonën e mrena. Edhe për mena dhe ma herët, është një farë sfide që mund është mja bu personalitetit tënë si njëri. Edhe, po dhe, mune ku mujtë me vazhdu shumë njëri dhe ku më thonë dhe një farë veni, po puna që shmëro mu në minu shkurt, pa morë parasyshën e kumbu, kënë kontratë, vloj madhi bën regullat vetë, jem shumë i vetëdishëm, po mu ka dohë shumë e pa drejtë, për shkak se nominim direkt në tonën me dole dhe dy ditë mos me pas drejt me full me banorët e tjerë, edhe shumë e shpejt me dy konkurentë shumë të fort, ndërsa me Shqipën edhe me Ganin që ka qenë skandal shumë i madhë, unë kumenov që është për zartë zi, po për sëri nuk e kumja për mendimin se vloj madhë vendos vetë. Ata e në hi nominim e krejtë shpinë, plus kam pas ku me nëzirë vetën me... Na mui me folë gjithë ditëm për këto gjana këtu, po janë gjana që i vendosë. Jo, për mu është e pa drejt në atë kuptimin e lojës, as pak nuk du mu mirë në atë pjesën pëse produksion i bën këtë punë, se është e drejt e tyne dhe shkrun edhe në kontratë dhe në dhëmë trofime. Për njerë disa gjana jo në fatur të krej qasaj që e foljem, fatur të krej të ruptimit tonë. Unë e komë në si që nuk i kumë shkufër të pështatë i produksionit, ka posë nevoj më mështin sfit më të madhe, kështu që jem shumë okejën e me atë pjesë, nuk e kom njët asë muan të kështi vetën sfit. Po, kur kumë shajt. Po është jem kumë shajt me dy njerë që kanë zorë fatëzi. Edhe jem hi në minim e ta njej. A nuk e mujtë të, veç një pytje kështu, a nuk e mujtë me gjyku që ndoshta kur pohen me një ratë me dy personat tjerë, në fakt është e kam këtë shkuptu dhe njështë edhe unë i porja nisi me shatë. Ata shojnë mas mi. Ata shumë kanë shti me shatë. Thjeshtë e kumë një nevoj me një jashtën edhe nuk kumë shonë njerës, nuk kumë shonë kështu dikën. Po në përgjësi. Në përgjësi kumë shonë, në përgjësi si shri. E keni përshkru si terapi, si qlirim të shajtën, a e kje dhe jashtë terapi të shajtën? Nuk është terapi e shajtën, ajo është një fa shpreje që e përdorëm jashtë besej se cili 90% e njerëzve me shokë. Na nuk shojmë edhe unë nuk e kumë shokë kërkën, nuk e kumë fëndu kërkën, që është ma e rëndësishmja për mu nuk është ku kërkush në dhëmë të rëfime më anku. Edhe... Ka që është, unë jem shumë kemi këtë pjesë. Besin a mujme diskutu të në ditën që tu, e ku do po ti që jenë i djali mrekullushëm, këta nuk mujme e mohu, një djali, cilin këshim pas qef, e po ma shpeshën televizion. E shojtëne, pa shojtëne, publiku ka vendosën fund të të ti e ku je, na krejtë e bojë. Vesh mu ka dokë diska produksioni shumë për mu. E kam bo njerës të cilët ka ndalë për krisht në zjevë. A tu ka dokë ty që është përguta jo? Televizive më sundi pishman për këtë pjesë. Jo, jo, zvarë. Pishmani vetëm besoj kishman të sinë fakti që ti nuk i vërshumë atutja. A tu dokë pak përgut që kje puna jo? A tu dokë pak përgut? Edhe ja. Përgut, me nëzitim. Jo, mu nuk më do këtë kur gjo me nëzitim kur vendoset për një produksion i cili është edhe mbi mu. I besoj totalisht. Sa i përket Azimit pjesës komentit, unë e kom komentu Azimin pa fundësisht në këtë studio dhe je një prej personajëve që mas shumë ti e komentu në Big Talk. Arsyeja është përshka këtë dinamikave dhe ngjarjeve në cilat ti e vendosë gjatë gjithë kohës. Përshka këtë flirtit, marrëdhënies tënde me Albën, se gjitha romancat marrin vëmendje në show real, edhe këtë herë njëjtë ka ndodhë. Më vjen shumë keq që nuk është realizua ajo që ti ke pretendu dhe ke pas shumë pëlqim, po unë nuk mendoj që Alba të ka penalizu nga loja, madje Alba e ka qu tutje lojen tone, tu e krijuat strategjin ngre e mos këput, më duket ka njerë dhe për me të mbajt ty ma gjatë. Ma dje e shosh shumë të moralshme nga ana e Albës, që nuk ka kriju një lidhje me pa tjetër për hirë të formatit me Azimin ose këdo, edhe pas daljes nga formatit të ndohet, qysh ka ndodhe me qiftet e tjera, të cilë ti kanë dhënë vetës dhe të pretenduarit partner një shansë në loj, edhe më pas kur ka ndalë e kanë bo tjetërin me vujt e kështu. A ka lujtë si pas te Alba me ndjenjat e Azimit, po se ju?
Jo, nuk mendoj. Kanë qenë gjëra që janë zhvilluar, kanë testuar veten, i kanë testuar ndjenjat. Unë e shoh. Nëse Alba, vetëm një pyetje, nëse Alba e ka ditë prej fillimit që ka ardhur në këtë emision dhe nuk ka dashur me bëu lidhje, pse është afruar aq shumë me Azimin deri në atë pikë? I ka pëlqyer Azimi. Afeksioni ka njerë nuk të pyet çka ke menduar më herët. Del dikush përpara ose diçka përpara dhe ti nuk pyet. Është njëjtë si me rrobat. Ti del prej shtëpisë me idenë që nuk don me shpenzuar edhe pikë, e shën një rrobë të mirë. E merë, ama e merë rrobën, e merë rrobën, nuk menuash a me marë, a mësë me marë. Alba është mendu, a mja edhe unë rastin Azimit apo jo. Unë vete kom qujtë Alben edhe kom pas teoritë të tila, aktore, të njash me ndoshta ka, dosë të aktrimit. A te pysim Azimin, qka me ndonë? Jo, se nuk e mbylla komentin tim bëj Azimin. Ndoshta Azimi më mirë që nuk ka hynë një lidhje cila kish mujtë edhe me përfundu që aty. Edhe me lëndu shumë a shumë sepse ka pas momente thyrjet Azimit. Azimi më ka abit sepse vetë disa herë ka kërku daljen, ndërka që kur ka dalj, e ka marrë me tronditje këtë fakt. Është Azimit të cilën e kemi dëgju disa herë duke e kërku publikisht daljen, se nuk e di për çka, për çfarë klime ajo është ftof, po kur ka dalj e ka marrë me tronditje, si herën e parë dhe të dytë. Edhe diçka e fundit sa i përket Azimit, një prej lojtarëve që ne kemi komentu dhe na ka pëlqy, është se ky djalë është djalë i mirë, i cili nuk bën kompromise për gjëra shumë të mëdha, siç është 200.000 euro e të tjera, dhe unë nuk do t'i kërkoja kur nga roli opinionistit publikut ose çka do, një njeriu të dalë domosdoshmërisht prej vetës. Sa herë që e mundu personalisht me dalë prej vetës, kom përfundu i dështum. Kështu që mirë që s'ke dalë prej vetës, se nuk ka vlerë monetare që e blenë originalitetin, vazhdo me qenë original, me qenë vetë vetja dhe me i qëndru parimeve. Sa i përket storjes së babajt, është një prej storjeve cila fatkecisht të ka këthyër hapa prapa. Nësa ajo storje dhe ajo rëfim nuk do të dilte, sa doj dhimshëm dhe sa doj ka prekur dhe tronditur publikun, po me vazhdimin e ti ardhjën e babajt në studio, ti dhe krejt pjesa ka dalë keq. Më vjen shumë keq që ajo storje ka qenë një aksident. Unë nuk e arsytoj në asë një formë bunen, asë një gjë tjetër, por më vjen keq që rëthanat brenda rëfimit dhe storjes kanë shkaktuar një aksident sa i përket qëndrimit të. Kanë pas nevoj, sa është një tim shumë e madhe, kanë pas nevoj, me një, se nështë ta në atë moment... Flasë për trajtimin dhe jo pëse s'ka pas nevoj, se bravo të qoftë për guximin. Jo,